Kryeministri Edi Rama vizitoi nga afër ambientet e kompanisë Dast, pjesë e Delta Group, një prej kompanive më të mëdha në fushën e prodhimit të rafiniturave, ngjitsave, aditive dhe produkteve të tjera. Lehtësirat ekonomike të qeverisë Rama kanë arritur ndjeshëm punën e kompanisë Dast, duke ju referuar edhe reformës për lejet e ndërtimeve. Ne kemi liruar lejet faktikisht, edhe nuk ka më pengesa, sidomos për banesat private, nuk ka pengesa që nga dita A. Banesat private, investime prodhuese kanë qenë gjithmonë të hapura. Në ana tjetër, sigurisht që na duhet bënim një disiplinim dhe të vinim në kontroll territorin se u bë çmenduri me ndërtimin pa leje. Në 2 vitet e fundit kompania ka mundur të rrisë investimet me vlerë prej 8 milion euro, ndërsa është duke ndërmarrë një investim të ri me vlerë 6 milion euro për ngritjen e një fabrike të re. Presidenti dhe CEO i kompanisë, Luan Muça, tha se pjesa e rimbursimit të TVSH-s ka pasur impakt pozitiv në ecurinë e importit. Heqja e taksës së makinerive për arsye se ne kemi importuar në mënyrë të vazhdueshme dhe sigurisht ndihmon. Por ajo që është e rëndësishme dhe unë dua ta theksoj, na ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë pjesa e rimbursimit të TVSH-s. Sa keni rritjen e eksporteve në 55% ne kishim rritjen e eksporteve në vitin 2015 që sa u kaluar. Përveç prodhimeve, kompania Dast ka punësuar një numër të konsiderueshëm personash, ndërsa një grup ekspertësh i dedikohen kërkimit shkencor dhe kanë arritur të certifikojnë më shumë se 500 produkte vendase sipas standardeve europiane. Kompania mbetet angazhuar për të bashkëpunuar me qeverinë për formimin e shkollave dhe kurseve profesionale, ku profesionistët e ardhshëm do të kualifikohen sipas nevojave të tregut.